kujdes që të gjithë. A? Wow! E dia që ata po na prisnin neve. Këte drejt. A? Prit pa, ku është Ivi? Sos. Nuk e di se kush je, por faleminderit që shpëtove Ivin. Ju nuk mund të përballoni situata të tilla, sa patetike. A nuk mund përpiqesh të jesh pak më i sjellshëm? Të paktën po sillem më mirë se një grup amatorësh. Çfarë? Pse nuk prezantoheni si fillim me njëri tjetrin? Nuk ka nevoj për prezantime boshe, kapitenja kalorësve të kuq. Unë kam dëgjuar tashmë për ty dhe grupin kërkimor. Atëherë prezantohu tani. Emri im është Edi, unë jam një inxhinier që studioj në Nasoc. Demonët vazhdonin të fusnin hundët në punët e mia, kështu që unë tregosha vigjilent që ata të mos më pengonin. Do me thënë armiku ynë është edhe armiku jotë. Edi, atëherë bashkohu me ne. Ne jemi në një rrugëtim për të mposhtër demonët dhe për të shpëtuar priftëreshën. Elsord, si mund t'i besosh fjalëve të atij kur ai nuk ka dhënë asnjë provë deri tani? E po ai të shpëtoi Ivi, kështu që do të thotë se nuk mund bëjë ndonjë dëm. Që nga mënyra se si flet, ka filluar që tani të bëjë dëm. Nuk e bën njeriu në mënyra se si flet. Çfarë the ti, more debil? E po mirë atëherë, unë do t'ju ndihmoj që të luftoni kundër demonëve. Në rregull. Shumë faleminderit. Ti do të jesh një ndihmë e madhe për ne. Pra, ti the që demonët fusin hundën në punët e tua, apo jo? A është kjo arsyeja vetme që ti do të bashkohesh me ne? Dhe çfarë pastaj? Ju mendoni se un kam një motiv të fshehtë? Meqense kemi një rrugë të gjatë për të bërë, unë them më mirë që të prezantohemi gjatë rrugës. Mendoj se duhet të kisha falendëruar siç thua që në fillim që shpëtove Ivin. Mendoj se duhet të njoh më mirë, Edi. Po, kështu them edhe unë. Nuk e mendoja që demonet du të na prisnin deri atje, ne duhet e imi më të vëmend që merës tjetër, Elsord. Jam dakord me ty, po të mos ishte ajshe, më shumë sigurin dhe të ishim poshtë rënojave. Si një fajs magjistare shumë gjeniale, kjo nuk ishte asgjë për mua. Nga këtu shtegu dahet në dysh, qëfar duhet të bëjmë ne tani? Besoj se mund të ketë një kurth për para.
Në këtë rast, ne duhet të shkojmë në të dyja drejtimet. Do të thuaj që do të ndahemi? Sorry, ka të drejt. Do të jetë disfavorshme që një grupi masi ne të lëviz brenda një shpellë të ngushtë. Pra në këtë mënyrë djema, unë do të shkoj me Ivin. Atëherë nuk ka zgjidhje tjetër. Unë do të ndjek motrën. Raven, do ta drejtosh ti pjesën tjetër të grupit? Sigurisht, Elsord. Pse do të vi dhe unë me ju? Në fakt, le ta bëjmë Edin që ta ndjek grupin, dhe ti mund të më ndjekësh mua dhe Çankun në këtë mënyrë. Le të shkojmë, njerëz. Në rregull. Nuk do të jetë aq e lehtë sa e mendoja. Por përsëri, kjo është ajo që e bën këtë sfidë tepër të bukur. Çfarë nuk shkon? A ka ndonjë problem? Hë? Oh, jo, nuk ka asgjë. A mendon se Edi është i dyshimt? Mos u shqetëso, unë do kujdesem për gjithçka. Ti je bërë më i fortë, në rregull. Ah, moj motor, ti gjithmonë më trajton sikur të jem një kalama. E po je vllai im i vogël në fund të fundit, prandaj të trajtoj si kalama. Hë. U bë shumë kohë që nuk kam qenë këtu. Kështu që ju lutem qëndroni vigjilent. Unë nuk pushton në një demon këtu për rras. Demonet nuk janë problemi vetëm, djema. Elu do pësua pasi priftëresha e ujt u rëmbyë. Kështu që fatkeci natyrore të qudiqme ka ndodhur. A nuk është kjo një parandjenjë? Qve, Kirina? A kendo një gjë për të më thënë? A je shkënjyre që e darë nga Elsordi? Unë e shkënjyre! Qfar thua kështu? Një vitë me shqetsuar se se i debili të shkaktoj të lashe. Ti e ditë se si akuzën verbërisa e shiko një demon a i. Këtë herë a i është me Elsis, kështu që a i dhe tjetë mirë. Kër a i debili të jetë me Elsis, dojë dhe a i më emocionuar. Tu e djerim pa ku tëfto që a i të marrë veten. Pritë dhe shiko, herën tjetër e fika që ku do janë batë nërko që unë e jemë si për i varës. Ha? Qëfar është kjo? Pikërisht për këtë po habitëm. Mendoj se niveli ujtë po rritet. A mos vallësh, Çank, Aisha! Ha? Prisni pak, apo dëgjoni diçka? Ë? Çfarë do të thuash? Bëni kujdes të gjithë! O, oh, plako, sa afër ishte! Nuk e mendoj se do t'ishte kaq e rrezikshme këtu! A mendoj se kjo është një kurth nga demonët? Ndoshta kjo është sepse e lu bëme e dobot. Përsa ko që përftëresha është në robëri, këto fatkeqësi natyrore do të vazhdojnë të ndodhin. Atëherë ne duhet të mposhtim Renin dhe të shpëtojmë përftëreshën. Po të mos ishte ajo me shumë siguri do të kisha përfunduar keq. Ëh? A ke ndonjë gjë për të thënë ti? Në fakt, po, unë kisha diçka për të thënë. Faleminderit që më ke shpëtuar deri tashmë, Edi. Hë, nuk e bëra për ty këtë. Edi, Ivi, a jeni mirë? Hë, sa i bezdisëm që është. Faleminderit që më shpëtove, Aisha. Ne për pak ishte të nga kapur rrëma ujit. Falërenës që e të gjoj dhe u tregua vigjilente. E drejt. Është kjo pjesë fatkesive të çuditshme natyrore për të cilën Çank na tregoi? Dhe është më e rrezikshme nga se e prisja. Nëse ne shpëtojmë përfitoreshën, gjithçka do të ketë normalitet. Më shumë mundësi, po. Raven.
Mos e vrit mendjen, nuk ka asgjë për të shqetësuar. Pritet pak derisa të ulet niveli i ujit, po sa lart mund të jetë dalja? Ne po thuajse jemi afruar. Duke se gjithçka po shkon sipas planit të re. Por grupi kërkimor është ende në rrugën tënde. Vraj, Skara, nuk mendon se do të humbasë unë apo jo? Ti je shumë paranojak. Por në atë grup është edhe djali i Helputit. Ata do të bëjnë gjithçka që mundën për të pushtuar planet tona. Kështu që mos e humb vigjilencën tënde. Duhet të jesh vigjilent sidomos ndaj kalozëve me flokë të kuqe. Ti po shqetësohesh për gjëra të parëndësishme. Çfarë do që ti të thuash? Unë do t'ja hap vetë varin atyre. Shumë mirë! Përgatitja në këtë anë është pothuajse përfunduar. Rituali për të ngjallur zotin e demonave do të fillojë së shpejti. Atëherë mendoj se Elrios së shpejti do t'i vi fundi. Dhe Aseli nuk mund t'a shpëtoj këtë gjithashtu. E po shumë mirë atëherë. Po pres që të mos bësh asnjë gabim. Ky tempulli i ujit do të jetë vendi i cili do të takoni fundin tuaj. Grupi kërkimor i Elit më në fund bëri në tempullin e ujit. Por fatkeqësisht, tashmë demonët pushtuan tempullin gjithashtu. Kur betejë kundër demonëve po agravohej si situatë, një figurë misterioze na bllokon rrugën. Herën tjetër në Elsord Sulmi kundër demonëve, episodi 3, tempulli i ujit. Të gjithë ju, faktikisht unë